Përka që tani të ndëruar shikues e shkua që të vazhdojmë tutje edhe në programit tonë me një tjetër intervist që e kemi paralajmëruar që është në fillim të këtij emisioni, do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me një inxhinier të ndërtimit, me një histori suksesi të një tjetër shqiptari në për botë, flas për Esad Mehmetin, të cilin e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga Italia. Esad, përshëndetje, mirë se erdhe në programin tonë. Përshëndetje, përshëndetje të shikuesve. E sa da, përna të regon, fillimisht historinë tënde, që shu bo me u bo inxhinier kështu i suksesshme dhe besoj si shumica shqiptarëve, që zakonisht ndoshta nuk e kena zgjedhur rrugën e mërgimit me dëshirë, po shumë herë edhe na është imponu. Si është historia jote pak a shumë? A, faleminderit. Shikon, e thjesht gjatë luftës kam qenë gjatësh i ri, më vërgjitha, kam qenë refugjat në Shqipëri në Kokës një dy muaj, dhe të pastaj kemi jetu në Itali dhe ku jetet të boba që shpe viteve në dhejta, dhe të kemi vazhdu studimet në regionin e Venetus ku dhe jam rejta. Kam përfunduar fakultetin e Universitetin e Padovës si inxhinier i ndërtimeve dhe ato kena vazhdu me punu në për kompani ndryshme në për dy shtetë ndryshme. Si tonë refugjat, ideja është e një fëllaj avancime në shëqërin ku jetojna dhe mundimet të hapë masope, mujtë të më rritë dhe më realizu diplomime. Ko me priardhje e nga Mitrovica, nëse nuk gaboja, po jo? Po, kam linë Mitrovica, që besa në vjeri kam linë, mirë po kam jetu gjithmonë e jogë në një loce në Mitrovica. Dhe sa ishte vështirë them për ty kjo periudha e të qenurit refugjat edhe e them qasja jote në një sistem krejt të ndryshën nga jo që fari shëmsu deri në ato vitet e luftës. Fillimet, ishin vështira, ishin sfiduse? Po, e sigur gjithmonë fillimi është i vështirë, kuptohet që është një periudhë integrimi, që dhe mund në zgata dhe me vite, mirë po, kur të jeshi i ri dhe, mundë e një kohë, i vogël është shumë e kalaj më adaptu se për ata që kanë qenë më atë vjetë në atë kohë. Po ndaj njerëzit që shkojnë në një fozë, shkollimi janë shumë më atë kalaj më integru në një shqëri, krasim e tjerë që vim për shumë në kohë më të rritë. E sa të regëm, cila ka qenë puna jote e parë shtu si inxhinier, si u bo një sukses shumë, se ki pas një rëktim besoj të shtirë, si nëse cilën punë, puna e parë, pas ta e dyta, si po të shkojnë punë? Po, eksperienca për ka qenë Arabi Saudite, po më dhe i kompanu në Itali, për të kompani më të vogla, mirë po pas përfundimit të universitetit, kam shku një i vjetë në Florence, kam një vlojë të në ato, mirë po jam mirë me aktivitetin ndryshme, mirë po pas taj kam që jam integru në një kompani italiane, cëla ka pot një ndërtim të metros në qytetin e Riodet, dhe atu kam qenë një vjetë, që ka qenë e par eksperiencë në kontekst në dërkomtar. Pa në pas taj ato kemi shtu në shtetë ndryshme, kompania me ka tërgu në Algeria, ato një vjetë gati, pas taj në Dubai kemi qenë ato një vjetë, kemi realizu metro në cëla lidhë dhe redline me Expo Air në atë kohë, për lasë për 2000 metër. Tane, pas taj kemi shkon në të shtetë evropiane, ku kemi bodë të ndera për dhe autostrada. Kam qenë në Rusi, së gjithë sovjet, më dhe një vjetë gjithë nëse nuk a boj, ato kemi realizuar dhe ndërtime për Novatec, kompanija cëla mërët me prodhime në gosit. Dhe tani, për tani jam Madrid, ku jemi të realizu një data center për Microsoft, që që nuk është diçka e jashtë dhe konjeshtë e modë, po më ndaj, po në për një kompani. Është, pa të shemë, le them ajo modestia jote, po le themi që në këto vite, sepse ju jeni edhe akoma i ri në mosh, keni pasur disa eksperienca shumë të rëndësishme që besoj ju kanë formu akoma më shumë në aspektin profesional. Duke qenë se keni lëviz kaq shumë në vendet të ndryshme, cilën e kujton si eksperiencen matë mirë për ty, qoftë si lokacion, qoftë si ndërmarit që keni marë për stipër? Nëse që ta në shtetet e ka ndalimin e vetë, po mendoj një sen interesant, është në Dubai, për shambull, ku jetë shumë më ndryshë në krasim, po mendoj është në krasim e shtetet e dhe evropiane, sepse është një zhvillim ka që madhe, në një periud shumë të shkurte që dhe ka bo shtetet e mërote. Mirë, po që të rritalim është që më kaluni për shtype të veçantë, është Algeria, është ma që modhe si kënë Kosovë viteve në dhejta para luftës, ku i pashëm ushtërim me levize, kamionave dhe dhe. Që që më legini për shtype që kënë e konë Jugoslavinat, po.
Kurse në Rusi është halon i falaj besimin e bashkimit sovjetik, po mendoj kemi tu një qytet në cilë e ka me murë, mas kështë në Polonat, edhe ju largo kufinit Norvegjes. Dhe aty është dita polore dhe nota polore, dhe më thonë gjatë dimit i kemë po 24 orë të erë, pa dritë djeli, dhe gjatë vjetë që kemë po 24 orë djelin, unë dhe gjatë notës ka qenë djeli ato, që me konë mas ditë në kotër në Kosovë. Kurse është në dyrë të përmjotës. Cilin projekt e sa dhe gikështu me ma qef, me ma dëshirë që e ki punu gjatë këtyre viteve dhe gjithmonë e kujtën edhe e merë kështu si krenari për realizimin e ti? Sigurisht janë dy projekte që lasu grupi shtypet mirë, është ai në Dubai, metroja që e kemi realizuar dhe është një urt një autobon që kemi realizuar në Algjeri, ka qenë një periudhë shumë e shkurtër, domethënë dikon afër 4 muaj kemi realizuar këtë urën afer 1 km, praktikisht janë dy pjesë tureve, që edhe të një bjeshka, dy bjeshka. Por një projekt ka të mirë dhe kemi realizu për një kusëm të shkurë, më ndaj për 4 muaj është një sukses një mirë, po më ndaj. Sot pa dyshim je një prej inxhinierëve që kërkohesh në vende të ndryshme dhe pa dyshim storia jote është storie suksesi, pasi që e përmendëm nga një refugjat të arrite që ta krijosh emrin tënde dhe profesionalizmin tënde dhe sot jesh ky që je. Po, çfarë janë përshtypjet e njerëzve me cilët punon sa i përket të rinjeve të Kosovës, sa din, sa po ke mundësi me jo spjegu për potencialin që kemi në këto? Shkën ideja është një dhe projekte që kam dërmenda është në mi realizu një zyrë në Kosovë, sepse kam bindin si ka shumë inxhinierat mirë në Kosovë dhe tregu Europian ka nevoj. Shto që besoj që këto mujë që vjenë do realizojmë këtë projekt një në nënë, të tërënë jam kontakt me inxhinierat nga Kosovë, që kanë kapacitet shumë të mira, dhe në kërdi shka e thjeshtë kjo, po ko Kosovë, po mëndaj inxhinierat të ri që kanë kry fakultetin e Universitetin e Prishtinës dhe kanë një potencial shumë të fortë. Kështu që tregu evropian besoj që mundet me adaptu me ta. Po në përgjithësi bashkëpunëtorët e tu, dim për Kosovën, çfarë përshtypje kanë ata, për derisa ju prezentohesh që je le them, shteta si Kosovës? Shumica e stofit këto ku jetojnë në dhe punojnë nuk rinë shumë për Kosovën. Këtu fojtë janë pak mediat, sepse në momenti kur flitet për Kosovë, vetëm kur është në e telashe, po mendoj gjatë luftës dhe pas luftës të një lojmet janë ndërprej, po kuptoj, dhe njerët kujtojnë që, po mendoj, njerët të thjesht kujtojnë që së merë me gjë politikë, kujtojnë që inhalon e falaj qështje dramatika, po kuptoj, dhe kur të kone telashe me fqinët, si shush Republikës Sërbisë, dhe dhe në Lanku, për shambull, Piceko, Paradomojve, Ushtria Serbe ishte në kufi me Kosovën, ata me tregojnë me rëndë, të venë, situata nuk është e mira, kuptajnë, që që medjat e lonë një kështype që situata në Kosovë është të i përkeqe, dhe kjo nuk e pa pësirë ose mundësi më zhvillu shtetë, po kuptajnë. Kështu që besoj që duhet me i tregu edhe italianë ose evropianëve që situata nuk është edhe keqe, më nërë, shkodë shumë e mirë, Kosovë ka po të progresat në vitet e mërëta, dhe që tregu i Kosovës është po flasë për të përket aspektit një një rejkë, është një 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 shumë nështë. Mirë, për fund, qka je duke punu për momentin? Cilat janë projektet që je të i realizu? Tani për tani jam në Madrid, ku jena të punu për një kompani zvicërone, jemi të realizu një data center për Microsoft, ofra aeroportet ato në Madrid, është një 15 minuta nga qytetit. Është një projekt ka që e komplikumë, sepse jemi pak me vonesë, shkoko i të loshëve me projektimin, mirë po punët janë të vazhdu hapë më sakë. Pra të presim akoma atje në Madrid. Me gjitha të, ke pasur le them një projekt që ka të bëj me ujmanin edhe që të ka ofru paga shumë edhe me situatën në Kosovë. Tërgon pak më shumë rreth këti punimi që ke bërë për ujmanin. Po, gjatë vitet e mërëndë në Universitetin e Padovës, atërë do fëkëve bëhë në temë përfundime dhe zgjila qështë e digës e ujmonit, ose pendët, sepse ishte në, se një dhe nënë kam pasion me inxinjerin, që të rënonë është geopolitika, dhe situata e digës e ujmonit është pak e interesant, po më dojnë nga aspekti si inxinjeri spikë, është të geopolitikë. Në momenti kur është realizu diga, më dhe viteve 70, ka qenë e Federata një Jugoslavisë, mirë po mas po është përvesit Kosovës, diga është në teritorin e Kosovës, një pjesë e vogël, shumë e vogël, po më ndaj të 3 km katërore, lyve, e një qenit artificial është në pjesën e Serbisë, dhe ideja është një falloj
investigimi, po mendoj për qështetot ato njerë për herë. Dhe këtë Kosovë mi vizitu, po nuk mu la, nuk ishte mundësia, sepse policia kosovare nuk me sugjeruar me shku vetëm. Atere li pandim ka karabinjerë që janë prezent ato në kasemën e pej, dhe ta me tërgojnë me vizitu penën. Mi po e përfundova tezën, ku kina po një simulim në rast demolimit digës skandohet, dhe në përshamon log të licenit, dhe situata është dramatike. Prandaj diga nuk vjen e shprehje negociata mes Kosovës së Serbisë, sepse ajo territori i Kosovës dhe rrezikshmëria nëse ndodhet se është fatal për popullatën lokale këtu. Mirë, ne të falenderojmë shumë, ishte shumë kënaqësi që sot patëm në këtë lidhje të drejtë për drejtë, edhe kur të vjen Kosovë, besoj që kemi me të pasë në studio, me bisedu edhe ma në detaje për projektet që i ke realizuar. Shumë faleminderit të juve, shumë faleminderit të juve. Falenderit Ishte shumë. kënaqësi të përshëndesim. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që edhe sot ishit me ne. Ju lëm takim sërish edhe nesër me një tjetër edicion të programit tonë pasdite. Natën e mirë. Mirupafshim.